Kjo shenjë horoskopit shkon drejt fundit të javë, dashi. Do përballeni me çështje ekonomike madhore të cilat një herë afrohen, një herë largohen dhe kjo ju nervozon duke ju çorientuar dhe bërë gabime të pafalshme. Demi, plotësimi juaj nuk do të jetë i plot nëse nuk ju mbështet partneri në çift apo ju del kundra gjithmonë një bashkëpunëtor. Binjak, do nuhasni, por nuk do prekni dhe kjo do kthehet në një lojë ku ka fshehti, duke ju bërë të ndjeheni njerëzit më të pafat në dashuri dhe në punë. Gaforia. Keni mundësinë të rregulloni apo stabilizoni marrëdhëniet në përgjithësi dhe qëllimet, por e kaluara përsëri ju thërret të sqaroni, sidomos në çështjet sentimentale. Luani. Shumë çështje familjare do hidhen në diskutim dhe në mëdyshje, madje disa çështje pronësish. Duhet të merrni vendime për të mbrojtur anën materiale dhe punën. Virgjëresha, ka një moment që mund të quhet i ndritshëm në çështje që lidhen me udhëtimin, ligjin, por gjithmonë risku dhe vështirësitë janë shumë të mëdha. Peshorja, shumë çështje të rëndësishme ekonomike që lidhen me të tjerët apo partnerët tuaj në çift do të vijnë në diskutim dhe në vështirësi. Akrepi, nëse të gjitha ndodhin përballë jush apo tek të tjerët, ju do të jeni ata që do ngacmoni nervat dhe situatat që çdo gjë o të thuhet, o të bëhet, ose të ikë dhe të zhduket nëse është jo i qartë. Shigjetari, shumë ndërlikime në lidhje me punën dhe me jetën erotike të fshehtë do keni në këtë periudhë. Kujdes kryesisht me detyrimet ekonomike të cilat mund t'ju kërcënojnë. Mbritësjavi, keni shansin të bëheni serioz dhe të ruani ekuilibrat fal Saturnit në shenjën tuaj që nuk ju lejon të bëni çmendurira këtë periudhë. Ujori, do kërkoj ndryshime të mëdha në jetën e përditshme apo në ambientin e vet, ku mbi të gjitha do zotrojë tendenca për pronësi apo identifikim të vetes dhe të pronës që ju përket. Peshqit, nëse ujvarat ekzistojnë edhe në mendjen tuaj, do ekzistojë një ujvar që rrjedh vazhdimisht, por që ndërkohë dikush mund t'i pres rrugën ujit dhe ky dikush ju do për vete dhe kërkon vëmendje.